mos përqafosh, mos fol me mua. Jo, mos fol me mua. Mos fol me mua sepse e pash që ju ktheve Gertës si the të njëjtat fjali që më ke thënë mua. Të njëjtat fjali atë. Ti më ke bërë këtë, ti bëre atë, një futë çifti, unë s'jam futur te çifti. Harroje. Jo, në asnjë mënyrë se kam bërë, në asnjë mënyrë. I thet njëjtat fjali, do thotë që e bën sa, do thotë që e bën sa për lojë ose i ndjen gjërat. Lëre tani. Kush ma ka thënë? Kush ma ka thënë? Lëre tani. Kush? Po jo Lëre, nuk dua të flas. E mora vesh, unë kam qenë e qartë me ty gjithmonë. E ka nxjerr vet keq veten ai. E ka nxjerr vet. Nuk kam nevojë ta nxjerr unë. Kur s'ka qenë i qartë me ato që nxjerrte nga goja, e ka nxjerr vet. Se ka nxjerr unë. Unë s'kam të bëj atë që është e faktuar. Është e faktuar. Je në shtëpi me kamera, e ka pa njerëzit. Me video, me audio. E ka nxjerr vet veten, nuk e nxjerr unë. Nuk e nxjerr unë. Unë e nxjerr kur debatoni një dhomë 4 me 4 dhe du të bind njerëzit me zorë. Jo këtu, këtu e bind veten ai. Me ato që bëri. Thire zërin gjesti. A di ku shihem? Thire zërin. Shihem natë atje. Thire zërin ashtu si që ke po keq. Ashtu si që ke shpirtin që ja ke po asaj botës. Thire zërin gjesti. Ti katra. Ka një bashkë keni bërë. E keni bërë të dy, jeni njësora. Jeni njësora. Ata japi situatën. Ata japi situatën. Shujtash. Ata japi situatën. Shujtash. Ata japi situatën. Falë, laju. Laju. Ata japi situatën. Laju, unë s'ta japi situatën. S'ta japi situatën. Ata japi. Nalu mo. A e more. Nalu mo. Si patë kucim ju fëtë krevatje ndarke, turp të të vi. Asaj të vi turp, ty të të vi turp, sepse ti ke thënë që nuk e dua të kërkosën. Dhe i hyre në krevat, të të vi turp nga vetja, se ti po luan me këtyrën tënde dhe po luan të me atë kërkosën. Edhe ti morë që flen me burri të krevet. Morë që flen me burri të krevet. Morë që flen me burri të krevet. Morë ku. Se burri im do shumë. Që kjo zamër, që është po fol ti zamër, që është po fol zamër, po fol pa lidhje, ti të fol pa lidhje, a more situatën, ata japi, loju, pusho, loju, unë shëm tutut, ti tutut, unë s'po du me fol. Me shqetsun gjithë familjarët asaj.